Shqiptarët janë të bukur në përgjithësi, mi ratë e bukur, ratë 2 metroshe. Ty me këtë kanë gjitur? Nuk e di. Nuk di të them. Di të them që në përgjithësi çunat shqiptar janë dhe vajzat shqiptar janë shumë të bukur. Ke një... Nuk e përfshi veten. Jo, jo. Mashkullin të ndalë duhet ma portretizosh, duhet më tregosh për disa tipare të karakterit, përse? Më duket shumë klishe kjo gjë, ja? Për të karakterizuar mashkullin tipik të ëndrave, por mendoj që humori ka është një pjesë shumë e rëndësishme të më bëj për të qeshur, për të tjerat. Si, je kryer pak serioze me sa shof, ke nevoj për ngjyra në jetën tënde. Dukem serioze. Ma, po më dukesh pak si shumë... Nuk e di. Mendoj... Të ka ndryshuar Amerika? Nuk di të them, mendoj që çdo gjë është me mosh. Me kalimin e moshës ndryshon edhe shumë gjëra, fillojnë piqesh më shumë, e të fokuson energjinë tënde aty ku duhet ta fokusosh. Aktualisht ku e ke të fokusuar? Te karriera ime. Komplet energjinë time. Mendoj që kam shumë rrugë përpara për të bërë dhe mendoj që është herët akoma për të ndejtur në Shqipëri dhe për të mos punuar. Mendoj që duhet të fokusoj komplet energjinë time te puna ime, te karriera ime dhe të vazhdoj, më thonë, me këtë gjën. Kontratat që ti firmos, që ke në projekt, në plan? Kam firmosur aktualisht gja, që vjet në Korrik, me Next Model, si që të thash dhe më lartë. Kam një kontrat 3 vjeçare me to, kam gjithashtu dhe Mother Agency, dhe ato më ndihmojnë që të bëj dhe punë këtu në Europë. Ndërkohë shtator kemi shumë projekte të bukura në Miami. Me Emma Saval, që e përshëndes shumë, dhe me Fadilen, ju dua shumë. Dhe surpriza, surpriza po vjen. Oh, sa bukur më bëhet, shumë qefi. Po gjithë këto surpriza, projekte, plane. Do të vish Miami te unë apo jo? Do vish pa? Jo, po mërzitem unë pastaj. Po nuk bëhet ndonjë. S'ke viz? Po ma jam. Është pak vështirë zemër.